Habibi, tha, hëndi po, sytë e bollit, tha, kur të kish Salihin, bënë më thonë diqysh. Po, që sa mirë. Vallaj, jemi konë qatë kohën e Feta Panu, se që aty ne ishëm na, edhe në atëherë. Habibi u hi me violinë e sjetën. Thëmë, bo, të Habib, qështu, qështu, tha, ma po vjen, tha, po. Edhe mi dalë. E ka rrokë Salihi Sharkin, Habibi violinën, Muharrem Gashi prinin. I ka knu gjashtë konë aty. Veç, sikur qatë nate, që edhe Muharremi e din, se që aty u konë, ka ra prinit, bile dulëm na për jashtë, po i thëmë, Sales, qa o bo bre, sa unë të thëmë shumë i, tha e, tha. U konë, u konë, edhe këqyre, lese u konë edhe kshaherë kështu, po edhe i meqëm u konë. Po. Ka dit me fol, ka dit me tëna, se dikush kënën, po me dit me fol, s'ka dit. Aj, aj u konë. Qajo është ma Artist, artist, po. Qajo është ti djallë. Tjetër sa në është më konë veç këngëtar, tjetër Po, sa në është fakt më konë i gjallë. i kompletu. Kur e lejke kongën, edhe për të knaq këtë muhabet, bo llavë. Edhe pasha Zotin, tonë që kanë knu me të, kur, s'ka fol, kush, po Salihi. Shumë u konë, ja rrëkës digitron u konë. Po.